Ndërsa tani jemi në studio për të nisur me temën tonë, që në fakt është ka të bëjë me komisionin e Venecias, raportin që të gjithë e prisnin për Presidentin Ilir Meta. Dhe në fakt mbrëmjen e djeshme u publikua raporti dhe për këtë flasim në studio me nënkryetarin e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasilin. Zoti Vasili, përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se u gjej. Fillimisht një koment tuaj, zoti Vasili, si e lexoni raportin e komisionit Venecias edhe e prisnit si të tillë? Të jemi sinqert me ju, pasi kemi stabilizuar një standard komunikimi në këtë studio që të jemi të sinqert. Në thënë drejtën, sigurisht që e kam parë raportin, por me një lloj indiferencë, sepse e kisha shuajtur këshërinë time që javë përpara, kur dëgjova pikërisht në studiot e 24-s, zonën Mimi Kodheli, e cila tha qartë që kam informacion të plot dhe di që Venecia ka krijuar një bindje të tillë. Pas kësaj sigurisht këshëria bie shumë, sepse pra jeni ju të mendimit si presidenca që u shua sekreti, doli sekreti. Jo sekreti. Është një element shumë tjetër, më i rëndë se kaq. Sekreti është i rëndësishëm aq sa është elementet e paragjykimit të procesit. Ndërkohë që deklarojnë studion tuaj me sinqeritet, edhe ajo unë e vlerësoj për sinqeritetin që ka pasur, dhe prandaj unë po jam kaq i sinqert sa ajo. Ndërkohë që ajo deklaron të tillë komisioni s'kishte mbaruar punën e tij në Tiranë, fakt mbledhës. Dhe thënë gjithë kjo, sigurisht më ra domethënë drejtën këshëria dhe prisja sigurisht një vlerësim, pa vlerësim siç që ky i Venecias. Një herazi mbas një vështrimi jo vetëm vertikal, por dhe transversal, konkluzioni i fundit që i Venecias që këto vendime janë vendime gjykatës kushtetuese, i kisha parë shumë të kthjellta të qarta në raportin e OSBE-ut, i cili shprehej shumë qartë, që i vetmi autoritet kushtetues, i cili mund të shprehej për dekretin e presidentit, është gjykata kushtetuese. E para dhe e dyta do ta shteroj përgjigjen këtu. Gjykata kushtetuese duhet të vijë në lëvizje nga palët e interesuar për ta ndarë një herë përgjithmonë me publikun, fal mundësisë që më jepni, do të ishin o Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ishin institucioni që zbatonte dekretet, e në qoftë se do të kishte rezerva duhet ankohej diku që ishte gjykata kushtetuese, o maggioranca e cila nuk i pranonte, të cilët nuk kanë bërë asnjëri as tjetri, dhe praktikisht situata përfundimtare është kemi dekretet pa kontestuar të presidentit, kanë fuqinë e ligjit dhe përcaktohen zgjedhjet ishin 13 tetor. Që do të thotë, dhe mbyll këtu, 30 qershori ishte një votim, një proces votimi i palikshëm nga fillimi deri në fund. Zoti Vasili, ekspertët Komisioni Venecias ishte këtu, zhvilluan takimet. Ky është raporti para prak, finali do të publikohet në 12 tetor, por për të thënë drejt për drejt, e sinqerisht siç thoni ju, sa rëndësi ka ky raport? E pikërisht për kauzën, për gjithë situatën me Presidentin e Republikës në raport me maggiorancën. Në fundit rënja, këtu nuk kemi të pasur të bëjmë me një kauzë, kemi objektiv. Tu ka qenë një veprim taktik i Partisë Socialiste, e cila e gjendur në një bombardim të jashtëzakonshëm ndërkombëtar. Bombardim. Me kuptim po përdor një metaforë, por në fundit të një skanerit pamshirshëm, qoftë OSBE-ut, qoftë Bundestagu gjerman, që në fundit bëri një skaner akoma më të thelluar. Sigurisht u përpoq të stiste një kauzë, të cilën e dinte që ishte një çështje e humbur, një stisje artificiale. Komisioni Venecias në një farë mënyrë ka dhënë edhe ai të kontribut minimal për dhënë kuptuar që nuk ka një çështje të presidentit, nuk ekziston. E vetmi ke qartë, me thënë drejtën, për ato që unë kam lexuar kohë në Komisionin Venecias për çështje të tjera, ishte një seri momentesh në atë raport me interpretime politike. Sigurisht këtu ndjeva një keqardhje, në kuptimin jo për komisionin vet, për statusin që ka, për atë që ai mëton të përcjell, sepse konsideratat politike nga një instrument i Këshillit të Evropës, se ju e dini që Komisioni Venecias është një instrument i Këshillit të Evropës, është një organ i Këshillit të Evropës, ndërkohë që Europa ka një organ tjetër shumë të rëndësishëm, që është Kongresi i Autoriteteve Lokale, që kishte marrë një pozicion shumë të qartë ndaj një situate e cila nuk mundsonte zgjedhjet në Shqipëri, një lloj legjitimimi i zgjedhjeve pas zgjedhje nga ana e Komisionit Venecias, sigurisht më krijoi keqardhje për atë standard demokracie që edhe Komisioni Venecias si instrument i Këshillit të Evropës që është detyruar të kumtojë edhe është detyruar të promovojë. Në fundit sigurisht
duhet ketë pasur sigurisht edhe përshpërima në vesh, që shiko, ju lutem na ndihmoni këtë pjesën e vërë, se ne dim që presidenti as ka shkelur kushtetuta asgjë, por na duhet bëjmë një zhurmë, të hedhim një tymse të vogël për të mbuluar këto me një zile të vogël, të mbulojmë këto këmbanat e mëdha që vinë nga Gjermania dhe nga tjerë. Ishte shumë vulgar dhe shumë i trash si truk, po hajde si shumë të tjera. Kjo zhurma, kjo jahona që thoni ju zoti Vasili, sa do të ndikoj për Presidentin Meta në vijim, kur kujtojmë që është edhe komisioni hetimor për shkarkimin e tij, i cili e zgjati mandatin dhe sa vlerë do të ketë tani kjo shtyrje e komisionit hetimor, si e shihni pozicionin e Metës? Tani në vijim. Edhe pse presidenca del me reagimet e saj zyrtare her pas hershme, zero shkelje të kushtetutës. Zero shkelje të kushtetutës, edhe këta të Venecias, me gjithse prap ta i lanë duart si Ponc Pilati, thanë që prap gjykata kushtetuese duhet shprehet. Thënë kjo gjë mund të ambaronin këtë raportet e me një fjalit vetme, që gjykata kushtetuese këtë e ka në dorë, unë e di, ju e dini si gazetare, shqiptarët e din, e mësuan edhe më mirë nga OSB Odiri, dhe mësuan që në 30 qershor kemi pas votimet paligjshme. Kjo çështje mbyllet këtu. Kjo do të thotë që Presidenti Meta doli dhe u bë në kuptimin e mirë të fjalës, jo në atë kuptimin metaforik që kuptojnë tjerët, shumë më i fort në raportin e tij që t'i shërbej integritetit vendit, integritetit kushtetues dhe integritetit në tërësor të vendit. Sepse ju keni parë që gjëja që sigurisht ke qartë e dytë, ishte i Komisioni Venecias vlerësonte që risku i sigurisë publike ishte i moderuar dhe i përballueshëm. Unë nuk di që Komisioni Venecias të ketë autoritetin vlerësoj të jetë një autoritet i cili vlerëson çështjet e sigurisë në vende të caktuar, aq më tepër ju i dini që dokumentat jo të Presidentit të Republikës, po të institucioneve që merren me vlerësimin e sigurisë ishin tronditëse. Dhe nuk besoj se ishte dhe me Komisionin e Venecias ne duhet na mësoj që ne të presim që të na zër flaka dhe pastaj të themi pse flaka ndodhi. Ne kemi parë flakën në Shqipëri. Ne kemi parë Shqipërinë në flakë. Dhe asnjë nga ne nuk do që të përsëritet e tillë. Ju i keni parë, i keni përjetuar si qytetare, unë i kam përjetuar si qytetar dhe nuk dua kurrë që të ndodhë kjo. Dhe çdo veprim që i parandalon Shqipërisë tragjedi të tilla apo përshkallëzime të tilla kaq të rrezikshme është i përshëndetur. Presidenti Meta i ka bërë një shërbim shumë të madh, e provoi koha i dha drejt edhe në këtë pikpamje dhe dy çështje madhore, dy shtyllat ku ai ndërtoi qëndrimin e tij, pra të garantojmë pluralizmin politik. Gjë që e gjeni edhe tek raporti Bundestagut, si çështje themelore, reforma zgjedhore, reformë gjithëpërfshirëse, vlerësimin bile Bundestagu thotë duhet vlerësoj gjykata kushtetuese, thotë ishin as ishin të likshme. Pra, shumë i kthjellët. Dhe në anën tjetër, siguria, që sigurisht mund të ronditej fort dhe të dhënat ishin shumë qarta, koha i dha plotësisht të drejtë dhe në mënyrën e saj, jo fine dhe jo shumë të mençur, dhe Venecia i dha drejtë. Kështu që sigurisht Ilir Meta nuk është më i fortë për veten e tij. Është më i fortë se kemi një institucion i cili u bindim që ka integritetin e duhur dhe punon për vendin, nuk punon për veten. Po të punonte për veten, mund të ishte një president indiferent. Të ndodh ç'të ndodh. Për ditë do dali flaka Shqipërisë, nuk ja vura unë, do thoshte. Po u bën votimet paligjshme, po si bëra unë? Do kishim një fitim? Jo, do ishim të shfuruar, s'kemi asgjë në Shqipëri. Shqipëria mund të bjerë të tëra, të bëhet copa, nuk ka kërkush, nuk ka vend, nuk ka zot, nuk ka institucion referimi, nuk ka kushtetues, s'ka gjykat. Me fjalë është një vend i çbër. Një pozicion i tillë i presidencës, i cili është sa kushtetues, pse jo dhe patriotik, kemi nevojë për këtë gjë. Është një lajm i madh, një lajm i mirë, është një lajm qetësues për gjithë ne, pavarësisht çfarë preferencash politike kemi atë ditën e votimit dhe ku e hedhin votën, që është gjëja më e parëndësishme. Zoti Vasili, ky komision hetimor, a do të arrijë ta shkarkojë Ilir Metën? Po ju e dini dhe komisioni e di shumë mirë që nuk ka as tagrën kushtetuese. Dakor. Dhe ju e dini shumë mirë që komisioni nuk ka gjë dhe ka një problem tjetër, po ua them që në fillim. Dhe kushdo, në thonjë se kjo nuk është fare ofensive, kushdo idiot që do të provojë të kundërtën, ka mbaruar për dy arsye themelore. Komisioni hetimor i të njëjtës majorancë ndërtohet mbasi po e njëjta majorancë ka bërë një rezolutë më përpara për një çështje të caktuar. Në qoftë se do kishim procedurë parlamentare normale, do kishim atë parlamenti normal që do donim gjithë, të cilin me shumë të drejtë opozita e ka përbuzur dhe është larguar, sigurisht nuk do të kishte komision hetimor, sepse komisioni hetimor ishte tërësisht i paragjykuar. Njerëzit që kanë vetëm atë komision ka votuar në një rezolutë ku është shkruar rezervën të mbarë që presidenti ka shkelur kushtetutën. Si mund të provojnë sërish?
Këtu nuk janë fare politikani opozitës, nuk janë fare njeriu që ka lidhje me lësinë, po flas qytetari. Këta kanë marrë tashmë një vendim. Komisioni e ka përgritje komisionit dimore, po të shikoni për kuvizimin, fillon punën në mënyrë tërësisht paanshme, konsiderohet një instrument par excellence që duhet të jetë krejtësisht i paanshëm, i paparaqykuar. Këta njerëz kanë votuar për këtë gjë. Këta njerëz kanë votuar dhe për shkarkimin e presidentit. Nuk mund të ishin as atje në komision. Pra tëra kjo është një tollovi, sepse shumë e qartë. Në sikletet e veta, në hallet e veta, dirava, bëni zhurmën e radhës, ka, në thonë se kjo është sigurisht figurativisht më kuptoni, idiotët e dobishëm që vetë ofrohen për ta bërë këtë gjë, po ndërkohë ka delegitimuar ata individualisht dhe parlamentin si instrument. Sepse ju më kuptoni fare mirë që si tillë ky parlament me këto elemente të cilat e kanë paragjykuar, e kanë bërë farsë, e kanë bërë të pavlefshëm. Zoti Vasili, ju gjithmonë keni qenë një njeri shumë pranë Presidentit Republikës, pranë Ilir Metës, aktualisht Presidenti i Republikës. Gjithkohon që ai ka kur ai ka qenë kryetari i Lësisë dhe unë kam qenë zëvendës kryetari i Lësisë. Në momentin që del ky raport i Komisionit Venecias, majoranca në formë figurative merr krah dhe kudo të paktën i gjithë rrjetet sociale nga pjesa e majorancës shkruanin Ilir Meta tani dorëheqju. Nga sa ju e njihni Ilir Metën, a mund ta ndërmerrte ndonjëherë një akt të tillë? Kemi pyetur dhe zonjën Kryemadhi në gjitha kuptimet, edhe si bashkëshorte, edhe por edhe si kolege në politik. Prandaj dua t'ju pyes juve. Tu themi gjë. Jo Ilir Meta, po kushdo qytetar që do të shërbente në detyrën e Presidentit të Republikës, që do t'i bënte shërbim një grupi idiotësh, sigurisht do ishte një tur për të, nuk do ishte tur për ata. Sepse që të japësh dorëheqjen ti, sepse nuk e lejuar apo i ke bërë qëndres votive moniste që prodhuan 100% koreanizmin në mes të Europës, ka alibi për 100% të koreanizmin, ne kemi i pushtet 100%. Unë të kisha qenë në kryet politikës tyre, nuk dhja në zyrë europiane apo botërore dhe thoshe që unë jam përfaqësuesi asaj partie politike në Shqipëri, e cila ka 100% të votave. Duhet dini që në çdo zyrë ku do të hyjnë, do të dalin, të shikoni që frekuentimi tyre shumë i rrallë tashmë, është një dëm turpi që nuk do të hiqet, dhe do ta dini që siç patëm në 97-ën e gjithë, do kemi një nga ato faqet e turpshme të pluralizmit ton, do të kemi edhe këtë. Iku elementi parë. Elementi dytë. Shkatruan një parlament dhe vunë parlamentin në këtë drejtë që ndërtoni komisionet i morë turpe të tilla, që ku se ekziston shkelja kushtetutës se ekziston dhe çfarë i ndihmuan, u thanë shqiptarëve. Do përpiqem të bëjmë çdo gjë kundër presidentit se nuk na lat digjej vendi. Se ne dodhim të digjej vendi, se duke u djegur vendi do kishim fajsuar dikë dhe me këtë do kishim hedhur sa ditë pushtet. Ky është kredua. Dhe sigurisht përballë një situatë të tillë, jo vetëm që jo Ilir Meta, po cili do Ilir Meta që ishte në presidencë, i vendosur në këtë pozicion parimor, jo që duhet të jepte dorëheqjen, po duhet të kërkonte hesap deri më se si këta njerëz kanë kërkuar vullnet plot, që vendi digji, votimet ishin moniste dhe të pa vlera. Gjithsesi, zoti Vasili, sepse dua ta marr më drejt për drejt përgjigjen, ju thoni që nuk do t'i shërbente, nuk do t'a jepte kënaqësinë askujt Presidenti Meta për të dhënë dorëheqjen, por për ta kapur në të gjithën, gjithçka ka ndodhur deri tani. Edhe në ato mbledhjet komisionit hetimor që ne kemi parë, tani e në vijim, a ka minuse në pozicionin në cilin ndodhet Ilir Meta dhe a ka pluse për majorancën, pse jo kjo edhe në sytë e ndërkombëtarëve? Tani, zonja Knezi, ju keni shumë të qartë që se çfarë është majoranca në Shqipëri, çfarë përfaqëson, jo më sipas nesh. Ne quhemi palë në konflikt. Sipas jush mund të jemi edhe të njëanshëm, çdo gjë mund të thoni. Po besoj që ose bëu dire dhe Bundestagu janë të pashëm, nëse i quani ata të anshëm, ku ata në mënyrë konsensuale, parti të majta, parti të djathta, të gjithë në një bindje, janë shumë të prerë dhe besoj nuk janë kushte. Po besoj është një fotografi e një Shqipërie që nuk ka qenë kur, nuk ka qenë e tillë as 2016 kur ne kemi marrë rekomandimin e parë. Apo jo, kjo është fare e qartë. Pse është e tillë? Kishim 5 rekomandime në 2016 dhe kishim një kredencial të fortë, kishim një reformë drejtësi të votuar me 140 vota. Sot e kemi të humbur, sepse shumë elemente, gjykatë e lartë, gjykatë kushtetuese, pandëshmëri etj. Do thotë që është zhbër ky kredencial për shkak se majoranca do të kapte institucionet. Njerëz që jetën demokratike kanë mbaruar, sepse thonë pandëshmëria e krimit elektoral, nuk është folur për krimin elektoral, apo jo. Nuk është folur kaq fort për krimin organizuar dhe pandëshmërinë e tyre.
Nuk është folur që administrata publike aty përmendet, në Bundestagu përmendet dhe drejtorët, harrin e shkruan dhe drejtorët. Sepse keni parë Tufat, kolegët tuaj të Zërit Amerikës kanë denoncuar që 1500 kandidat futeshin për të futur në shërbimin publik civil të Republikës, drejtorin e burgjeve, duke demonstruar tesën e partisë. Pra, kemi një çbërje totale kësaj gjë, të cilën ka prur pikërisht mungesa e zgjedhjeve. Dhe po të shikoni, një nga handikapet që Komisioni Venecias kishte në arsyetimin e vet, për fat keq politik, ishte një pjesë politike, bile kur lexoja të pjesën politike, nuk mu duk Komisioni Venecias në ato faqe, si organi i Këshillit të Evropës, po mu duk si Kominterni, ka qenë një, nëse ju e njihni më së miri, organizimi në tradicionali komunistëve njëri kohë, i cili mëtonte që të legjitimonte votimet moniste, që majorancat mund të bëjnë presion opozitëve të nxjerrin jashtë sistemit, që pluralizmi mos funksionojë më, që autoritarizmi të ketë gjitha libite e veta, mjafton të ketë një datë e një orë të saktë. Dhe sinqerisht më pëlqeu shumë arsyetimi, ishte shumë fin arsyetimi i kolegut Strazimiri, i cili thoshte me drejtë, kemi votuar me datë dhe me orë të saktë gjatë gjithë diktaturës, me një saktësi zvicerane të orës, dhe ndërtuam pikërisht një mjerim të cilit kemi frikë dhe t'i kthejmë kokën pas. Kështu që në tërësinë e vet, nuk besoja dhe nuk do doja kur që majoranca e vendit tim, sepse majoranca, po themi qeverisja, se sa majoranca është kjo majoranca, ju tashmë e keni shumë qartë se sa majoranca është një minorancës, por ata që janë ulur në karriget e pushtetit, të mos ishin kurrë në një pozicion kaq turpshëm, kaq antidemokratik dhe mbi të gjitha kaq antiligjor. I kanë bërë antishtetit shërbimin më të madh që mund t'i bënin ndonjëherë. Një pyetje, sepse ne flasim gjithmonë për gjykatën kushtetuese në mungesë të saj, po të ishte gjykata kushtetuese do të ishte kjo gjë. Edhe çështja e Ilir Metës, që do të vendoste do të jepte fjalën e fundit nga gjykata kushtetuese. Ne nuk e kemi një tillë. Në momentin që krijohet, nëse krijohet shpejt gjykata kushtetuese, dhe do të jepte një vlerësim, një vendim për Ilir Metën, cili do të ishte ai, ju do ta pranonit, zoti Vasili, do të ishit dakord, a keni besim edhe tek konstituimi i gjykatës kushtetuese? Kam një kundërpyetje, sigurisht retorike, se nuk jam unë i zoti pyetjeve në këtë studio. Për çfarë do shpreh gjykata kushtetuese? Bëj një pyetje kot. Kush do ta vënë në lëvizje? Deri më sot, ata që janë pa kënaqur, të mërziturit, të shqetësuarit, se unë dalën në procesin e vendosjes monizmit në Shqipëri që po pengoheshin diku, do të ankoheshin. Instrumentat që cilët zbatojnë dekretet e Presidentit është komisioni qendror i zgjedhjeve. Apo një formacion politik, Partia Socialiste në radhë konkreton Kraun, ne jemi shumë qartë është mos i asnjëherë më parë që kemi vetëm një parti në IKRA, që është parti shtete që ka kapur gjithçka, dhe gjithë partitë e tjera janë në opozitë. Partia Socialiste nuk ka vretje, nuk është ankuar, nuk ka regjistruar asgjë. Ju dini që Edi Rama, dhe kur u pyet një herë për çështjen e marrëveshjes së detit, tha kushdo që do të ankohet, mund të regjistrojë në gjykatën kushtetuese dhe kur ajo të ngrihet do japë mendim. Pra e njeh këtë standard. Dini ju rezulton që Partia Socialiste të ketë regjistruar në një ankesë për këtë çështje apo refuzim tyre? Jo. Pra ne flasim parim zoti Vasili. Gjykata kushtetuese është ajo që jep vendimin përfundimtar. Më dini zonja Knezi, është një moment shumë parimor. Ju lutem, jo me shumë dashëmësi mos e kaloni, sepse këtu fillon gjithë hipokrizia. Këtu fillon gjithë hipokrizia, këtu fillon gjithë demagogjia dhe këtu vdes ky pushtet. Në rast se moralisht do ishte i bindur që po kryente veprimin e duhur dhe ishte në respekt kushtetutës, gjë e parë do kërkonte këtë gjë. Ju dini që Presidenti i Republikës, i cili duhet lëvduar pafundësisht për statalizmin e tij, pra të një statisti të vërtet, shkoi për një çështje të caktuar, shkoi vetë dhe depozitoi një ankesë atje për çështjen e atë në gjykatën kushtetuese. Është fakti i vërtetë? Partia Socialiste për këtë çështje që po trondit vendit siç janë votimet moniste, nuk ka as më të vogël ankesë. As kamikazët e vetë të KQZ, të cilët do kishin detyrimin o ta zbatonin, ose të ankoheshin të kërkonin interpretim, sepse ata janë vetëm zbatues. Nuk është ankuar KQZ-ja. Por si KQZ, si një partizane vërtet ja thonë nuk duhet të njohë dekretet. Dhe unë kam bërë një pyetje në një studio tjetër, edhe tek ju në një tavolinë tjetër ku ju keni qëndruar. Ç'të bëj populli? Ti zbatoi ligjet që miraton ku vendi dhe qeveria? Ç'të bëj populli? Ti zbatoi vendimin e Këshillit të Ministrave? Unë marrë vendimin, nuk i njohim, nuk na pëlqejnë, i refuzojmë. Ky është shteti i drejtës. Dekretet e Presidentit kanë fuqinë e ligjit, janë të patakuar, këtë thot ose Beodiri, po këtë thot dhe Komisioni Venecias. Po ta lexoni, thot janë dekrete të cilat janë të patakuar nga kërkush. Pra, praktikisht paligjshmëria dhe mishrimi i paligjshmërisë dhe vendosja totalisht paligjshmëri është një zgjedhje e Partisë Socialiste sepse i pëlqen. Partia Socialiste nuk do të ketë gjykata,
sigurisht nuk i pëlqen të ketë gjykatë kushtetuese, prandaj ka sabotuar, nuk i pëlqen të ketë gjykatë lartë, prandaj rrin 32.000 çështje atje dhe do duan 20 vjet që të gjykohen, nuk është fakti rënd shumë ky. Nuk dojtë ketë SPAK dhe BK, të cilat duhet ishin ngritur që në 2017, sipas përcaktimeve kushtetuese, pra i ka bërë gjithçka që të bllokohet, sepse çfarë garantohet? Garantohet pa ndëshkushmëria. Dhe pa ndëshkushmëria është qetësi, vit, shpërdora bëj çfarë duash, nuk ka kush dënë. Ju pyeta deri tani për Presidentin e Republikës, si lajmi më i fundit, ajo që po glon ju mirë kuptoj për zoti Vasili, por dua të përqendrohemi pak edhe tek opozita e bashkuar, sigurisht me fokus Lëvizjen Socialiste për Integrim. Pushim në thonjza, derisa t'jap fjalën e fundit Komisioni Evropian, Këshilli i Evropës, për sa i takon negociatave për protestat flas. Paktën këtë ka artikuluar opozita. Ishte një korrektim i arsyeshëm. Kështu që unë duhet ju pyes, për te asaj që ju deklaroni, për te asaj që ne pyesim gjithmonë se çfarë po ndodh me opozitën apo marrëveshjet që dëgjojmë underground, zoti Vasili, ka diçka për të na zbuluar se ç'po ndodh me opozitën e bashkuar në kuptimin si do të vijohet? Kam dy tre gjëra për të ndarë me ju lidhur me opozitën, të cilat janë lajme të mira për opozitën, por janë lajme të mira edhe për shqiptarët, sepse një opozit shumë e qartë, e fortë dhe e mirë artikuluar është një ditë e mirë për shqiptarët, pasi kanë të qartë që ka një alternativë ku dalin, sepse fundin e të keqes pothuajse kanë arritur. Pasi nuk kanë shtet, ka një ekonomi të tronditur, besoj edhe juve ju kanë shqetësuar si gazetare, po dhe si nën, që për kënë lexuar lajmet që vinë nga Friedrich Ebert, ku gati 300.000 të ri kanë planifikuar të nga Shqipëria. Unë jam absolutisht i shokuar dhe për mua të gjitha objektivet e tjera nuk janë asgjë përpara shpopullimit frikshëm të Shqipërisë. Ka shifra të tilla që Shqipëria nga 2.800.000 është në rendin e 2 milion dhe më pak, pra një shpopullim i tillë i frikshëm që rrezikon ekzistencën tonë, pra që Shqipëria mbetet një territor, nuk është më vendi i shqiptarëve, besoj kjo është një dramë të cilët, një tragjedi të cilët duhet na ngërë gjithë në këmbë. Dhe vetmi moment kritik nuk i mirë apo i keq do të ishte të mos kishim një alternativë, të mos kishim një opozit, të mos kishim një qartësi. Opozita sot besoj është pozicionuar dhe koha i dha drejt për gjitha gjërat që kishte thënë, dhe këtë do doja të ndaja me ju, pasi kushdo që është një vëzhgues i ftohtë dhe objektiv, përjashtuar simpative, gjyrimeve, imponimeve që mund të ketë gazeteria për secila testat ka dhe profilet e veta, orientimet e veta, por ato që keni lexuar nga raportin e Bundestagut, në masën 99% janë ato që janë denoncimet e përditshme, që kanë vlerën e një proteste, cilat janë aty u kemi vënë pikat mbi i dhe për të cilat pse ja vletit sakrifikonin dhe mandatet, sepse kaq e rëndë dhe të mëshme ishte situata. Se besoj që asnjë nga gazetarët shqiptar, analistët nuk mendonin kurrë në asnjë variant që do të kishin një raport Bundestagut gjerman të tillë që nuk shëmbëllente me asnjë vend evropian. Përderisa edhe Maqedonia është ikur shumë përpara nesh, e kërcënuar me çështjet etnike të forta, me problemet e emrit, do në probleme gati të pakapërcyeshme, malet pakapërcyeshme, sot është hapa të tjerë përpara dhe ka marrë një datë. Duke u kthyer të sërish te pyetja juaj, opozita sot një herazin me denoncimin e fortë, pasi delegitimimi e 30 qershorit ishte një merit absolut e opozitës. Qoftë në proces, qoftë në kriminalizimin që u pat që majorantë që voton vetëm, që mund të fitoj bashkisë dhe me një vot do kriminal e para, e dyta, të jetë për ju i vendosur fakti që me Edi Rama nuk shkohet në zgjedhje? E dyta, t'u japim lajmet shqiptarëve çfarë ndodh me opozitën për te pyetjes që ka dhe kërshëri politike dhe gazetare, s'ke një herë. Po kjo ka qenë kushti kryesor i opozitës, nëse është akoma. Gjëja kryesore e opozitës, po ju them, dhe këtë duhet ma merrni në konsiderat, është çfarë ditë bëj opozita dhe për çfarë është e gatshme të bëj kur ajo të jetë në pushtet. Dhe sot opozita ka shumë të kristalizuar alternativën e saj politike dhe ekonomike, ka shumë qartë se ç'do të bëjë në planin ekonomik dhe shoqëror, pasi duhen përgjigje të jashtëzakonshme zonja Knezi. Do ulemi me Edi Ramës, është problemi, duan përgjigje 1 milion njerëz që kanë ikur, po shkatohet Shqipëria. Do kemi ne më sloganin qeveri tranzitore pa Edi Ramën kryeministër? Qeveria tranzitore, ju e kuptoni, e përjashton Edi Ramën kryeministër. Nuk mund të ketë qeveri tranzitore dhe Edi Rama mbetet kryeministër, ju e kuptoni këtë. Nuk ka një zgjidhje të tillë. Nuk ka po tryes dialogu me Edi Ramën kryeministër? Edi Rama është kryetari i Partisë Socialiste, zonja Knezi.
Dhe për te dëshirës tuaj shumë, më falë, dëshirës tuaj shumë mirë për të bërë lajm, edhe unë mirë kuptoj, dhe ju do bëni punën tuaj, do bëj punën time. Jo, është drejt për drejt, do t'uleshit në një kryes dialogu për te Edi Ramës, kryetari i Partisë Socialiste, se kjo nuk ç'bëhet do, si kryeministër. U duhet përgjigje ime. Përballë njëra tjetrën në dialog janë maggioranza, minoranca, por maggioranca ka emër për momentin, dhe opozita. Këto janë formatet që dialogojnë. Nuk dialogon opozita me qeverinë. Formacionet politike vjen përballë të dialogojnë për zgjedhur krizën. Nuk ka format tjetër. Nuk keni dëgjuar ndonjëherë në botë, dhe s'ka ekzistuar as në Shqipëri, që ulet opozita, ulet me një njeri. Maggioranca me minorancë. Në këtë rast maggioranca është opozit, praktikisht, ta minoranca janë pushtet, s'ka rëndësi, problemi ulen përballë. Dhe në moment që vendosin dialogun, në atë moment gjejnë pikat e lidhjes, pikat ku ndahen, ku prevalon vendi, ku prevalon interesi i tyre, siç është i maggiorancës, ju keni dëgjuar që në nismën e parë për të dhënë një mesazh, sepse ju e kuptoni që nuk ishim një takim, nuk ishim një tryezë partive politike për reformë, ishte një workshop, një konferencë. Megjithatë, për të dhënë një mesazh. Ne dhamë dhe mesazhin, dhamë dhe një ide se si mund të hedhim hapin e parë lidhur me reformën zgjedhore, që është një nga kushtet e vendosura. Dhe e dini, është një ato dy kushtet e para për të bërë mbledhjen e parë për negociatat, që do i hapte mundësinë të dytës që të hapte negociatat realisht. Se negociatat i hap mbledhja e dytë. Ju e dëgjuat përgjigjen që Edi Rama nuk pranon ndërkombëtar. Dhe në rast se ju do të më kishit cituar, pikërisht atë ditë kam referuar Edi Ramën mas të 30 qershorit, dhe është e falenderoj pafund miqtë amerikanë të BE-s andej që ju bashkuan betejës tonë dhe jemi mirënjohës pafund, më falni ta mbaroj se ka shumë rëndësi, dhe tha nuk kam nevojë për përkthyesta amerikanë, norvegjez e tjera e tjera. Pra, që të dalim nga kriza, ka vetëm një çështje, ka vetëm problem që është Edi Rama, i cili identifikohet vazhdimisht si shkëmbi që është në mes për të mos ecur përpara. Arsyeja është vetëm një dhe e mbyll përgjigjen time, sepse po të eci dialogu, do të kemi lajme më të mira për negociatat. Negociatat janë një lajm i keq për Edi Ramën, se do të thotë që monitorimi, vëzhgimi, vëmendja është shumë e madhe. Edi Rama kërkon vetëm pandëshkueshmëri dhe thotë më mirë jashtë Europës dhe diku në ca realitete politike ekstra perëndimore, gjithmonë parë në zonat tjera, nga ndej nga lindje dielli, se sa këto. Zoti Vasili, më dhat një përgjigje shumë të gjatë, shumë respekt për gjithë artikulimin që bët, por nuk e mora drejt për drejt. Në një tryezë me Edi Ramën për dialog në funksion të zgjedhjeve, do të uleshit? Zonja Knezi, po të them sërish, dialogu në të gjitha rastet me apo jo me pasjen e këshillit gazetaric apo mos pasjen e saj. Ka dy formacione, maggiorancë dhe opozit. Ju më bëni pyetje, a do flasi opozita me qeverinë? Nuk flet opozita me qeverinë. Flet maggiorancat ndërtojnë qeveri, nuk ndërtojnë qeverit vetën. Po pse nuk e mendonit kështu muaj më parë këtë pjesën e dialogut? Ju sapo thatë që janë shumë shqiptarë që presin për që ne t'ju japim përgjigje. Po ama nga ana tjetër këta shqiptarë, zoti Vasili, ndoshta nuk do donin që ju t'i digjnit mandate, do donin që t'ju kishin përballë zgjedhjeve të tyre për të votuar. Zonja Knezi, për fat keq të gjithë atyre që janë skeptik, unë nuk mendoj që ju jeni skeptike, ju vetë thjesht po bëni pyetjen, përgjigjen të gjithë shqiptarët e asaj çfarë të drejtë e kishim ne, e morën në 3 qershor, e morën dhe nga Bundestagu Gjerman. Bundestagu Gjerman, mund t'u them ta mbaroj çik. Bundestagu Gjerman, i cili është sigurisht institucion, çfarë është Gjermania për Europën, nuk kam ndërmend të marr asnjë minutë kohës tuaj, e dim të tërë. Çfarë është Gjermania për Shqipërinë, edhe këtë e dim të tërë. Nuk qëndronte Bundestagu Gjerman që dojë apo s'dojë mandatet opozita, po i vinte emrin asaj që shmangu në të gjitha studiot, përfshirë dhe studiot tuaja, në kuptimin jo ju nga debatet që janë bërë, dhe thoshte është një krizë e rëndë politike e cila kërkon zgjidhje. E para dhe vinte 9 kushte dhe të zbërthyra që bëheshin 13 apo 15, ku në të gjitha identifikohej si fajtori i vetëm dhe penguesi i vetëm qeveria. Pra, thënë qartë e prerë, të gjithë aksionit opozitar tonin, duke pasur një kulmim, si që ishte djegë e mandatit, koha i dha plotësisht të drejtë. Në të kundër, po them çfarë do ndodhte në të kundër, që t'jeni fare qartë dhe ju dhe gjithë ata që na ndjekin. Në të kundër do të kishte farsën, do kishim një 30 qershor, hiç gjë ku do vazhdonin të vidheshin me kriminal e do thoheshin, po ja si mori dot opozita, ja si e zonja opozita, ndërkohë që krimi bën fest ju e pat që ata duke qenë vetëm dhe kriminalët i zgjodhin kryetar bashkie. Çfarë kam një kundërpyetje retorike gjithmonë. Ç'hall kishin këta
që duke ditur që bashkitë mund t'i merren me një votë vetme, nuk zgjodhën së paku për sy e faqes, ata nuk dalën dot nga krimi, kishin zgjedhur njerëz që së paku të kishin rekorde, kemi mbi 15 që janë të tillë. A do të arrini? Dhe koha, koha i dha plotësisht drejt opozitës që pohonte që kriminalizimi është kaq i thellë në politikë dhe në ekonominë e vendit, saqë vetë veprime shumë të forta mund të vënë në evidencë dhe të sjellin vëmendjen ndërkombëtare. Po them me drejt, mendoni do ishte ky raport ose BE-dirit nëse do kishte mbajtur atë qendrim opozita ndaj tjetër qershorit? Asnjëherë. Zot Vasili, unë vjoj t'ju pyes, a mendoni se do të kemi zgjedhje të pakontestuara, do të kemi zgjedhje të pakontestuara pikërisht po si do t'i arrini? Patjetër, kjo sot si do të ndodhin ato tani? Jo, si do ndodhin shkema të punë për një arsye shumë thjeshtë, sepse ju dini tashmë, një nga elementet të cilët majoranca ka shpërdoruar në mënyrë të padrejtë, me thënë drejtën, dhe nuk ka qenë korrekte, por njëkohësisht ka pasur dhe faktorë të cilët kanë pranuar të vetë shpërdoruar, përse edhe kon faktorit ndërkombëtar, ka qenë pikërisht përdorimi dhe shpërdorimi i faktorit ndërkombëtar për të pasur alibi për shumë veprime që janë bërë. Dhe ju e dini që ka pasur plot shpesh deklarata pa vend, deklarata të përcipta etj. Sot edhe faktori ndërkombëtar, se ai ka rëndësinë e tij dhe peshën e tij në Shqipëri, nuk mund të themi që ai nuk është i paraqitur. Për një vend siç është Shqipëria, për aspiratat që ka për të bërë pjesë e familjeve të mëdha siç familja europiane e tjerë, sigurisht raporti me botën dhe mos izolimi nga bota është sigurisht kredo e madhe. Ju shikoni që nuk i dëgjoni më deklaratat e sheqerosura, të shërbetosura, çfarë doni vërja në emrin ndërkombëtarëve. Po keni deklarata që i bien, po e them shqip, në lule të ballit kriminalitetit dhe gjendjes së tmerrshme në cilën ndodhet Shqipëria. Jo më vetëm sipas opozitës. Është pjesë e diskurit të tyre, i cili është kthyer nga diskur në kusht. Pra s'bëni dot hap përpara dhe për fat keq do izoloheni dhe mirimi do vazhdoj. Po e them prap, mos u mërzisni. Dje 298.000 të rinj planifikojnë të ikin prapë nga Shqipëria mos gjatë 1 milion. Po, që mos bëjmë përsëritje. Zoti Vasili, jemi në fund. Jo, është një përsëritje e domosdoshme pse është ka lidhje me tragjedinë. Pyetja ime e fundit për ju. Nuk është se më shpëtoi domosdoshmë. Po. Pyetja ime e fundit për ju është, a është lëvizja socialiste për integrim në harmoni të plot me Partinë Demokratike për nga ana vendimarrjes me zhvillimet e fundit dhe në raport me qeverinë? 100% është për të dhënë një përgjigje të shkurtër edhe të qartë, po e zhvilloi edhe më tutje. Një nga elementet e vyer që kjo opozit ka në raport me opozitat që kanë shkuar, është se nuk është një opozit apo një marrëveshje politike e ngjizur pak përpara zgjedhjeve, të cilës edhe takticizmi politik e imponon në raste të caktuara, apo takticizmi i numrave. Siç e dini, kjo është ngjizur që në nëndor dhe i ka rezistuar më së miri kohës dhe ka shkuar drejt perfeksionimit. Pra, çdo gjë që niset mbi parime, jo mbi llogarinë elektorale të muajit fundit, është një gjë shumë e qëndrueshme dhe shpresë madhe për vendin. Shumë faleminderit zoti Vasili që ishte për mua. Mirë për kohën që më dhatë. Ne tani do të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak në pjesën e dytë të emisionit, qëndroni në Kjo Javë.